pasha arrestuar Zoltan. Po, le ta ndjekim. Sapo u ekzekutua vendimi i gjykatës shkallës parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për zotin Banjur Dako. Akuzat është një akuzë për shpërdorim detyre në dy raste. Një rast është kallëzim i një grupi banorësh në një pallati në qendër të Durrësit, të cilët pretendojnë që ka patur shkelje në kolladimin e objektit, dhe një kallëzim është në prag të zgjedhjeve të vitit 2021 nga zoti Ferdinand Xhaferi, në atë kohë kryetari i Partisë Demokratike Dega Durrës. Këto janë akuzat për zotin Dako. Kallëzimi i parë bëhet fjalë për një ndërtim në qytetin e Durrësit për një objekt 11 katësh. A morët ju dijeni për këtë fakt penal që ja dërgon prokuroria posaçme SPAK dhe pastaj përgjigjet për episodin e dytë? Në vijat përgjithshme, jo në detaje, por kam qenë brëndësi të çështjes. Mund na i shpjegoni pak edhe për publikun cilat janë qëndrimet e prokurorisë posaçme SPAK ndaj klientit tuaj Banjur Dako? Paraprakisht do të deklaroj këtu që Prokuria posaçme po nuk po mban dot ekuilibër në ndryshninë e mediatike të opinionistëve, të politikës, po edhe të ndërkombëtarëve dhe në këtë ndryshni po merr masa për mendimin tim të ndituara. Në rastin konkret, as për rëndësinë e faktit, as për pasojat e ardhura, as për kohën e kryerjes veprës penale, as për mënyrën e ekzekutimit, as për mënyrën e qëndrimit të zotit Dako ndaj këtyre veprave penale dhe bashkëpunimit me drejtësinë për sa herë ka patur nevojë, gjykoj që s'ka qenë fare nevojshme masa e sigurimit të arrestimit. Fundovi Dako në momentin e episodin e promenadë bregdetare për projektin. Konkretisht një, në momentin e arrestimit jam unë që kam njoftuar drejtorinë e policisë mbas sinjalizimit nga mediat që kishte një masë sigurimi. Kam njoftuar autoritetet e drejtorisë policisë për vendosjen e zotit Dako, jemi vetëzuar në drejtorinë e policisë. Po. Ka shkuar policia në banesën e Dakos? Nuk ka vajtë policia në banesën e Dakos, Dako ka qenë normal në Tiranë dhe kemi njoftuar në moment që kemi parë në media që ka ekziston mundësia një masë sigurimi të dhënë nga gjykata, kemi njoftuar autoritet për kasë. Jeni vetëzuar? Kan ekzekutuar vendimin. Patjetër, atë ditë që akullon ndaj miq zoti Dako është rishërshuar një urdhër arresti. Jemi në kushtet e një vetëdorëzimi apo? Në kushtet e vetëdorëzimit. Është deklaruar. Çfarë qëndrimi ka mbajtur zoti Dako për akuzat që jashtë komunikuar nga SPAK? Zoti Dako ka qenë në kontakt me autoritetet e prokurisë së krimeve të prokurisë posaçme. Vazhdimisht ka dhënë të gjitha sqarimet e nevojshme. Bëhet fjalë për dy vendime kolegjale, jo vendime të zotit Dako. Pra janë vendime kolegjale, siç janë të gjitha vendimet në fushën e ndërtimit në tek autoriteti i bashkisë. Zoti Ismaili, kthehemi edhe një herë tek episodi i parë. Cili është qëndrimi i prokurisë posaçme për ndërtimin e objektit 14-sh dhe cili është qëndrimi i Banjur Dakos? Nuk mund të flas me detaje tani, sepse tani jam një orë, domethënë jam një orë akoma me vendimin e gjykatës faktikisht, por di që bëhet fjalë për një pallat me lejen ndërtimit të rregullt të dhënë nga bashkia e Durrës. Faktikisht që ai është zbardhur me 20 vonesë. Mund të jetë zbardhur me 20 vonesë, por kjo nuk do të thotë që pallati është pa leje. Pak gjithashtu thotë se në këto objekt janë 4 kate të ndërtuara për te lejes ndërtimore të dhënë nga bashkia. Nuk e kam këtë dini, por nuk besoj të ketë asnjë metër katror jashtë lejes ndërtimit të dhënë nga bashkia e Tiranës. Po për tenderin, çfarë qëndrimi ka Banjur Dako sa i takon abuzimin me tenderin? Në këtë moment nuk mund t'jap deklarime të thellësisht për sa i përket themelit të çështjes, pasi as vetë nuk e di saktësisht vendimin e gjykatës dhe akuzën e gjykatës. Avokati, po vetë qëndrimi i klientit tuaj. Është i gatshëm të ballafaqohet me drejtësinë. Avokat, Maca ke konstatuar si është gjendja shëndetësore e Banjur Dakut? Ka ndonjë problem shëndetësor? S'ka patur probleme, normal ka qenë. Natyrisht pjesa emocionale, stresi, këto janë, nuk ka patur probleme shëndetësore. Avokat, ku ka qenë për herë të fundit? Ka dhënë deklarime zoti Dako? Në rastin e ekzekutimit masave nuk merret në pyetje. Ka shkisë. Ka dhënë deklarime zoti Dako javën që shkoi në Poluri? Jo. Si ka dhënë vesh zoti Dako urdhër arresti nga ana SPAK-ut? E komunikuat ju apo e dinte ai? E thash që unë pash në media që po qarkullonte fakti që është dhënë vendimi. Dhe kam marrë me njerë, kam njësuar autoritetit e policisë Tiranës, cilës ka në ekzekutuar vendimin.
Kam zonë të ndodhë një zotit Dako dhe ka... Zotit Ismailit, konflikti pa disë të zotit Gjaferaj, qili ka qenë? Shpërdorim detyre. Për çfarë rasti? Për çfarë? Nuk e di konkretisht, nuk mund të hyj me detaje tani sepse nuk i kam dokumentat asu. Ju janë vënë në DNI apo nuk e dini për momentin? Po, nesër do vjen DNI gjitha dokumentat. Faleminderit.